Pas ditën e sot me u vugur themelje për objektin e ri të qendrës për mjekësi familjare në rrugën Remzi Hoxha. Ky projekt u bashkëfinancua nga organizata Qatar Charity dhe Komuna e Ferizajt. I pari Ferizajt Agimaliu ka shprehur mirënjohjen institucionale karshi kësaj organizate, që jo vetëm në këtë projekt, po edhe në të tjera vazhdueshëm po mbështesin komunën. Më lejoni që sot në emër të gjithë qytetarëve të komunës Ferizajt të shpreh kënaqësinë e veçantë, falënderimin e veçantë që po fillojmë gurthemelin e ri për një objekt një rëndësie të veçantë, siç është qendra e mjekësisë familjare. Dhe këtë kënaqësi dhe falënderim të veçantë e kam për drejtorin dhe gjithë organizatën Qatar Charity që kanë mundësuar që së bashku ne sot të vëmë këtë gurthemel, siç tash po një objekt tepër të veçantë, për faktin se edhe jemi në një zonë të veçantë të qytetit të Ferizajt, ku kapacitetet e mëparshme infrastrukturore kanë pamundësuar edhe punën në kushtet e favorshme të mjekëve, infermerëve dhe stafit tjetër, por në mënyrë të veçantë edhe ofrimin e shërbimeve ndaj pacientëve respektivisht qytetarëve tonë. Nga kjo ditë, ne sot mund t'ju themi qytetarëve të kësaj zone se i presin ditë të mira, sepse shumë shpejt do të përfundojë ky objekt, edhe ata do të kenë mundësi dhe shërbim të jashtëzakonshëm përmes ndërtimit të qendrës mjekësisë familjare. Ndërsa drejtori i organizatës ka thënë se sa më shpejt të jetë mundur punime do të nisin e do të përfundojnë për të ofruar më pas një objekt sa më profesional për stafin dhe pacientët. ونشكر سعادة رئيس البلدية على جهده الغير عادي وتعاونه ودعمه لنا في الفترة الماضية. كي بروجكت رياليش ثوت كمي أريت تفيلوم رياليزي من تيسي ني رزولتاتي باش بونيمة تماذ شم تفورت ما كومونا نفريزايد كونكريتيش ما كريتارين نفيال زوت رياجي ماليون. ونقدم هذا المشروع بالتعاون وبالتنسيق المالي والتعاون المالي مع بلدية فريزي هدية لأهل فريزي جميعا. Këtë projekt e dhurojmë si dhurat komunës Ferizajt, dhurat të përbashkët me komunën e Ferizajt e cila ka participu në realizimin e projektit. Po na i dhekun në hedhe lë mëshruë se jetim ala afdal sura, insha Allah zhalle, o fi akrë forse mumkina, insha Allah zhalle, li ka jebda khademat ul muatinin gjemija. Ju përëmtojmë thëtë se kë projekt do të kryu të në kuhën me të shpejt dhe do të filloj punën sa ma shpejt të është e mundshme dhe do të jetë një realizim në formën më të mirë. وبنعد في بلدية فريزين من البلدات الاستراتيجية بالنسبة لنا وإن شاء الله يكون في مشاريع أخرى جديدة مع رئيس البلدية إن شاء الله. لين تتسيكت سي كومونا فريزاي تشني بري كومونا تتسلت كيمي بندوس ني استراتيجية تعلم نبون ذا نباش بونيم متا. Ndërtimet e kësaj qendre mantelbardhë do t'i gëzohen pasi do t'u aleçojnë duke shumë ushtrimin e profesionet.